Drejtori i policisë së shtetit hodhi poshtë akuzat e familjarëve dhe të opozitës se policia fsheu krimin në Pogradec. Muhamet Rumbullaku tha se reagimi ishte i menjershëm. Prokuroria tha se autori u vetë dorëzua ndërsa procedon një inspektor të policisë. Kryeministri Edi Rama e cilëson maskaratë të qëllimshme. Debatin e krijuar mbi vrasjen e të ndjerit tek Li Proga i tha se autori u vetë dorëzua si rezultati punës së policisë së shtetit, ndërsa akuza vrasja nga pakujdesie ngritur nga prokuroria sipas ishte pakuptueshme. Deportohen në Shqipëri antarët e ish-bandës së Durrësit, Laren Dervishaj dhe Julian Meçe u prangosën në Dubai. Një gjykatë në Spanjë vendosi pro ekstradimit të kreut të kësaj organizate, Lulzim Berisha. Përshuarje në zjarrit në parkun kombëtar të Prespës janë angazhuar prej orësh dy avion rumun të mekanizmit evropian të mbrojtjes civile. Nga bilanci paraprak rezulton se janë ndjekur mbi 300 hektar pyje. Tabloidi britanik The Mirror e cilëson sërish Shqipërinë, Maldivet e Europës, bazuar në opinionet e ekspertëve të Booking. Kjo gazetë e quan vendin tonë Xhevairin e Ballkanit dhe rekomandon veçanërisht qytetin e Vlorës për pushime. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk të rishet nga vendimi për hapjen e urës hibrit në Mitrovicë, pavarësisht thirrjeve të SHBA-s dhe Bashkimit Evropian. Ai tha se ky vendim e kthen vendin në normalitet. Departamenti i Shtetit përsërit qëndrimin se hapja e urës rrit gjasat për dhunë.